Përshëndetje të nderuar miq të ABC News, do të njemi tani me parashikimin e motit përsa i përket kontinentit e Europian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Si pas Meteoalb, moti i nxehtë do të vijojë kryesisht në rajonin e Mesdheu duke bërë që temperaturat të mbrinë deri në 40 gradë, kryesisht në Itali, po ashtu dhe në Gadishullin Iberik, por krejt ndryshe do të jetë situata për Europën lindore, ku do të jetë me vranësira të shpeshta dhe rreshja faqëkurtra shiu. Do të njihemi tani me parashikimin e motit përsa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Si pas Meteoalb, masat arore me origjin nga Afrika do të vijojnë të diktojnë mot të kthjellët dhe temperaturat të larta në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, ndërkohë zonat veriore dhe veri lindore të vendit tonë do të vijojnë me kalime vranësirash kryesisht në orët e vona të mbrëmjes. Temperaturat e ajrit do të rriten sërish në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë duke u luhatur nga 21 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 42 gradë Celsius kryesisht në zonat e ulta në mesditë. Era do të vijojë të fryejë lehtë me shpejtësi 30 km në orë dhe drejtim veri perëndimore. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim 2 deri në 3 ballë. Ky prej ishte dhe moti për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne. Tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Bashmirëpafshim. Shqipëria sot. Europa sot.